Pasim për kushtet e motit, situatën ditën e vim dhe bit gjithan fundjavë, pa tjetër, shumica prej nesh e presin, fakt, fundjavën, shkojmë drejt për drejt me Adiola Bani nga Meto Alba. Adiola, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se jeni gjej. Faleminderit për ndërhyrjen, atëherë, si paraqitet dita sot, është ndoshta pyetje e zauruar, pasi gjysma ka kaluar, por si pritet të jetë në ditën e vim, moti? Në fakt, duke filluar nga dita e sotme, kemi qarkullim aktualisht masave ajrore nga veriu i Afrikës, të cilat po depërtojnë drejt Mesdheu, duke prekur gradualisht jugun e Shqipërisë dhe më pas gjatë ditës së nesër Mesdheu do të përfshijë gjithë vendin ton, duke sjellë temperatura të larta. Është ndjerë që sot rritja e temperaturave gjatorve të mesditës, duke qenë se termometri ka shënuar 30 gradë Celsius maksimumi sot në rang territorik, por duke filluar nga dita e nesër në vim do të kemi rritje të temperaturave jo vetëm gjatë mëngjesit, por kryesisht edhe gjatë orëve të mesditës, duke kulmuar gjatë fundjavës me vlera termike edhe mbi 34 gradë Celsius. Kështu që na pret një fundjavë nxehtë. Ndërsa për sa i përket kushteve të motit, sot moti ka vjuar i kthjellët, enjtë janë mbetet e kthjellët gjatë paradites, por mesdita sjell zhvillim të vranësirave në një pjesë të mirë të territorit shqiptar, ku në gjysmën lindore kryesisht të Shqipërisë presim që gjatë orëve të mesditës dhe rreshje të pakta të shoqëruara me shkarkesa elektrike, situatë e cila mbetet edhe me ditën e së premte, se premta na sjell rreshje vetëm në zonat veri lindore dhe jug lindore të Shqipërisë. Fundjava do të jetë e kthjellët dhe më së pavarshme për ata që kanë vendosur të pushojnë. Pra si do të jetë fundjava, sepse po më pyesin vazhdimisht edhe nga regjia, Adiola, dhe unë nuk e dëgjova fare, sepse janë të gjithë pushime sa duket dhe janë të interesuar. Kjo fundjavë do të kryesisht me motë kthjellët dhe temperaturat e larta. E shtuna e diela na sjellin mbizotrim të motit me diell në të gjithë vendin ton, ndërsa temperaturat gjatë kësaj fundjave parashikohet të ngjiten edhe mbi 34 gradë Celsius. Ndërkohë sa pritet të vazhdojë kjo situatë, Adiola? Kjo situatë e temperaturave të larta pritet që të vijojë të paktën 10 ditë ose do të themi më sakt, i gjithë qershori do të mbyllet me temperatura të larta me vlera termike mbi 33-34 gradë Celsius. Kështu që do të kemi mbizotrim të motit me kthjell, pjesa e dytë e qershorit na ka sjell kryesisht kthjellime, pavarësisht se erë pasere do të kemi zhvillim të vranësirave lokale dhe ndonjë shitje izoluar në zonat malore. Zona bregdetare do të jetë me motë të kthjellët dhe temperaturat të larta. Po situata për Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, Adiola? Në fakt edhe Kosova dhe Maqedonia e Veriut mbeten ditën e njëjtë dhe të premte me mod disi të paqëndrueshëm, her pas here do të kenë zhvillim të vranësirave dhe ndonjë shitje izoluar në sasi të pakë do të thoja, ndërsa fundjava na sjell mod të kthjellët dhe temperatura deri në 32-33 gradë Celsius edhe në Kosovë dhe në territorin e Maqedonisë së Veriut. Pritet që i gjithë ky qershor, pjesa e mbetur e qershorit të mbyllet me temperatura të larta edhe në vendet e rajonit. E qartë, Adiola, faleminderit, kënaqësi si për herë, faleminderit për ndërhyrjen. Faleminderit ju.